Shikues të nderuar, selam aleikum. Mirë se takohemi sonte në minutat në vijim për të realizuar emisionin Zëri i Arsyes. Temën e sotme do ta bazojmë në ngjarjet që ndodhen javën e kaluar në Paris. E për të kuptuar më detajisht se çfarë qasje duhet pasur edhe nga këndi i një hoxhe lidhur me ngjarje të ngjashme, sidomos në këtë ngjarje, do të flasim sot me hoxhen Enis Rama që është me ne. Hoxhë, mirë se na ke ardhur. Mirë se gjevu e ardhët e shpëlef. Hoxh, premten e javës kaluar, pra më saksisht mbrëmjen e së premtes të Parisi ishte në një gjendje të jashtëzakonshme të dhunës. Cili është komenti juaj? Fëllim e shalon e falenderojmë dhe vetëm për ti ndim dhe fale kërkojmë. Ndërsa, sa i përket në gjarës që ka ndodhur, pa të më rasin që do të thotë deri në kohën e realizimit të këtij misioni të përcjellim komente të ndryshme që vinin nga anë të ndryshme. Do të thotë disa ishin komente me ngjyrime tendencioze për të keqpërdorur situatën, disa të tjerat shfrynin me laf në drejtim të caktuar, do të thotë si pasojë e kësaj situate, disa të tjerë do të vërehet një maturi, vërehet një urësi, vërehet një korreksi dhe ngjyrime të tjera të komentimeve që vrehen, jo vetëm kënë gjare, por edhe në ngjarët e tjera. Dhe pa dyshim se komenti im do të atë mund të jetë në dy drejtime. I pari nga prizmi fetar, shikuar këtë ngjarje, pa dyshim se është e refuzuar dhe është një ngjarje që nuk përket me mësimet që na ka mësua Allahu Gjallewar dhe pejgamberi sallallahu sallam, pavarësisht mbi cilën bazë, mbi cilën arsye kryesit e kësaj vepre, domethënë makabre, e kanë ndërtuar dhe e kanë arsyetuar veprimin e tyre. Në anën tjetër, shikuar dhe nga prizmi, domethënë i raporteve ndërnjerëzore dhe veçanërisht në një shoqëri kolorite të kulturave të ndryshme sikur është Franca, edhe nga ky kënd do të thotë komenti më se kam frikë se do të lëkunden këto raporte dhe kam frikë se investimi deri më tanishëm do të rrezikohet. Nuk e di din se në mas, por kisha pas shumë dëshirë që me të vërtetë të tregohet një pikuri dhe maturi që të ruhet investimi për bashkëjetesë i cili është bërë deri më tani dhe mos të lejohet që veprimet e tilla nga grupet caktuara do të rrënojnë bashkëjetesën njerëzore. Apo tregohet hoxhë kjo maturi që po e përmendni, sidomos nga njerëz kompetent në këtë rast? Po tash shikuar për shembull nga ana e ndoshta e udhëheqësisë, do të thotë dhe politikbërësve, ka qasje të ndryshme. Më kanë pëlqyer disa komente të disa politikbërësve ndërkombëtar, duke mos hyrë në detale, të cilat do të thotë prekin pikërisht në këtë pikë, ku kërkojnë një lloj izolimi të këtij grupi, mos t'u lejojmë atyre që ta bëjnë punën e tyre, do të thotë nga se ishte frika se mos po ndikojnë këto veprime dhe këto ngjarje negativisht në fluksin e refugjatëve që ka mbësyer Evropën. Andaj patëm edhe para disa ditë lexova një koment interesant të ish sekretarës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Madeleine Albright, e cila tha se mos të lejojmë ISIS-e që të realizojnë qëllimet e tyre, raport me armiqësimin ton ndaj refugjatëve, nga se ata janë duke ikur pikërisht nga ai terror i cili veç ngjau në Paris. Andaj kozëra nuk janë të pakët, por unë do të kisha pasur që të jetë një unanimitet, do të thotë ndërkombëtar rreth këtij realiteti, se jemi të interesuar për bashkëjetesë e jo për konflikt civilizimesh. Dhe kur jemi te ngjarja e Parisit, nuk u dasht shumë kohë dhe nuk u vonua për të gjetur fajtori, pasi që rastin e mori përsipër organizata e ashtu quajtur Shtet Islamik, pra ISIS, prap fajtor duke në muslimanët. Shikov dhe ndërruar, është e vërtet se ata që e kanë bërë këtë akt, e kanë bërë në emër të Zotit, duke thirë Allahu Akbar, kështu bile spaku janë informata që në kanë ardhë. Është e vërtet se ata bartin emra islam. Mirë po, nuk e shohë se fajtorin muslimanët. Dhe pikrisht, si kur që kam thënë në këtë studio dhe në vendet e tjera në rastë të ngjajshme, nuk e shohë të arsyshme, më dje më duket edhe doshta ofenduese që ne si musliman të shfajsohemi. Roli jonë si musliman është duhet të jetë rol pozitiv, që të kontribuojmë si njerëz,
që ta rregullojmë situatën para se kemi mundësi, por jo që tashmë të shpejtojmë ne edhe të bëjmë shfaqësime se Islami nuk thret në këtë, nuk këtë. Ka sonë mendoj se shumica dërmuese muslimanëve në situata të shumta kanë dëshmuar pikërisht ato mësime që i ka mësuar Allahu xhallahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Fakti që ky grup nuk përkrahet fillimisht nga ata që është dashur përkrahet, nga dietarët, nuk ka përkrahje, nuk ka legjitimitet nga shumica absolute, mos them nga të gjithë dietarët janë unanim se ky është një grup i devijuar. Do të thotë me veprimet e tij dhe me konceptet e tij dhe me ideologjinë e tij. Pastaj gjithashtu do të thotë edhe në nivelin më ndoshta pastaj të udhëhecisë së muslimanëve, të hoxhallarëve, të vetë muslimanëve në përgjithësi, nuk ka dikush që do të thotë përveç disa të rinëve të mashtruar, të manipuluar, të cilat do të thotë numerikisht përbëjnë përqindjen shumë të vogël përballë shumicës absolute të muslimanëve. Andaj do të një unanimitet i muslimanëve përballë këtij grupi absolutisht nuk e bën këtë grup me përkatësi të përfaqësimit të muslimanëve. Edhe pse do të thotë ndodhin nganjëherë dëgjojmë zona se musliman duhet ta bëjnë punën e tyre, ju Islami kanë një reformim me kështu me radh, o mendoj se këto janë do të thotë kërkesa tendencioze për të keqpërdor situatën që të arrijën synime të caktuara që nuk do të mund të arrishin në ndonjë situatë tjetër ndoshta më paqësorë. Përndryshe, në anën tjetër na disfarë kemi pasur rastin që të deshifrohet karakteri dhe personaliteti i kryesve të kryet veprave. Do të thotë policia, pastaj organet e tjera kompetente sikur se janë psikologët, sociologët e mjekët e ndryshëm, do të thotë në situata të ndryshme kanë bërë një lloj zbërthimi të karakterit të këtyre. Dhe është interesant bujar që në shumicën e rasteve delse të gjitha kanë dosje kriminale të mëhershme. Nuk vijnë nga familje, do të thotë, të cilat realisht kanë investuar në shkollimin e tyre me përshtime shumë të rralla. Për shembull, lexoja para disa ditë për vetë kryesit e veprës makabre dhe terroriste në Paris. Dy vëllezërit, që njëri nuk dihet fati i tij, thuhet se është njëkja apo ndoshta është vrar, të tjetri realisht ka bërë vetvrasje në vet aktin e kryes, në vet natën e kryes së kësaj vepre në Paris. Dhe deklarata e gruas së tij. Deklarata e gruas së tij, po, kjo është një se ai do të thotë ishte përdorur si drogës dhe nuk shkon asnjëherë në xhami. Tash nuk e di çfarë lidh kjo Islam me këtë njeri. Para, po çka është interesante tjetër lexova do të thotë një raport të policisë belge ku thuat se një javë ose dy javë dikon tash kum harru, ndoshta me data, po si duket dy javë para kryes së veprës. Policia u kishte mbyllur këtyre vëllezërve një kafene në Bruksel, ku ishte e njohur për bezdisjen e fëmijëve për shkak të konsumimit të madh të alkoolit dhe drogës aty. Tash pranoi njëri i cili do të ka kafene ku konsumon droga dhe alkooli, para më tash këtë bën akte në emër të një kauze madhore të islamit, është shumë kontradiktore dhe shumë është diçka e pa pranueshme që ne si musliman nuk mund absolutisht të pranojmë që të tillët na përfaqësojnë, jo vetëm për shkak të veprave që i kanë bërë në fund, por edhe për shkak të ndërtimit të tyre fetar dhe dijes që ata realisht e kanë atë. Prandaj nga gjitha këto kënde them, dhe shumë të tjera, them që ne si musliman nuk duhet të ndihemi absolutisht, do të thotë fajtor, do të thotë as nuk duhet të ndihemi do të thotë me nevojë për fajsim, por duhet të ndihemi përgjegjës si njerëz dhe si fetar dhe si rob të Zotit që të kontribuojmë me atë që kemë mundësi për të parandaluar grupet e tila kriminale dhe bandit të ndryshme të cilët në format të ndryshme dhe në emër të ndryshme tentojnë që të destabilizojnë qetësin, sigurin e njerëzën e përgjithësi. Pra nga kje që po thoni hoqë, bara nuk duhet të bjerë gjithë muslimanve, por atyre që kanë kryer këto vepra në këtë rast. Unë mendoj se është shumë e padrejt dhe është vlerësim me standardet e dyfishta, në qofë se një për shambull vetëm në përshkak të një klithi Allahu Akbar, ose vetëm përshkak të një ku e dihune ndoshta kauzët caktuar që dikush e ngjyros këtë kauzë në emër të fes, të jenë këto të mjaftushme për të ngarkuar pasaj ose për t'ja faturuar veprimet e tila një komuniteti miliardësh. Mendoj që kjo është pa drejt dhe nuk ndodhë përbal asë një komuniteti për eshtë përbal muslimanve. Ndaj ne jemi përbal standardeve dyfeshta dhe si të tila duhet t'i standardizojmë dhe t'i unifikojmë standarde gjykimit dhe si kur gjykojmë për të tjiret që absolutisht nuk i japim gjyrin fetar veprimet e të tjerve nuk duhet që këtë jetë asë për muslimanet në këtë drejtim. Me gjithat e hoqë në disa vende, sidomos në ato vende ku njerëzit
flenë në panikun se mund të ketë akte të reja, terroriste e të ngjashme, të gjithë njerëzit, të gjithë muslimanët në këtë rast i shohin pa dalluar si të dhunshëm. Cili është komenti juaj këtu? Unë nuk do të pajtohesha me ty se i shohin të gjithë muslimanët të dhunshëm. Për shembull, lexoja gazeta izraelite Haaretz, do një gazeta më e vjetër e Izraelit. Mhm. Ka shkuar në Paris dhe pikërisht tek njerëzit ku kanë ardhur që të bëjnë homazhe. Tash përmendon këta janë në kulmin e emocioneve. Nuk është ata që s'kan dal, këta janë që kanë dal që të japin homazhet e tyre, do të thotë për të vdekurit. Dhe shumica nga të intervistuarit që do të thotë janë bën gona e kësaj gazete, nuk shprehen urrëti dhe për muslimanët. Nuk shprehen mëllav dhe urrëti për muslimanët. Madje ishte një shkrim i një gazetari që i është vrarë gruaja në këtë sulm. Shparmëna, kështë e lënë me të vërtet, keq njeri unë, i ka vdek njeri unë me i dashën në botë, gruja e ti, e kështë e lënë fëmiju në vogël, është një plagë e rënd, fështira riparushme në këtë rast. Dhe e qëfar thot, nuk do të merë një urejtën time, do të aje lezën këtë veprim, si një përpjekje që të, do të shtot urejtja, dhe realisht njerës të jetojnë në frimën e këti grupi. Nga se këta jetojnë me ndjenë e urrejtjes, këta jetojnë me ndjenë e mlefet, këta jetojnë me ndjenë e vrasjes dhe dhunës. Dhe ata dëshon që të gjithë njerët ju të bënë që të jetojnë me këtë ngjyrim të jetës. Andaj a ju a këthen, nuk do të keni urrejtën time. Më keni lënduar, më keni shkaktuar dëme të gjitha. Por as unë, thot, e as birim, nuk do të japi ju këtë luks. Nuk do të... Me gjitha të hoqë, në anën tjetër, kishim edhe një taksist musliman në Francë, i cili rëfen se nga dita që ndodhi kjo ngjarje, nuk kishte asë një klient më, nuk kishte punë më, janë distancuar njerëzit. Unë nuk duhet të mojë faktin se ka rastet saktuara. Mirë, por nuk duhet së tërmadhuar këto. Unë e mendoj se ne duhet shikuar në anën pozitive. Nga se nga njerë mediat do të të marrin individ ose marrin qartë caktuar atë satë realisht i fryn zjarit të urejtës dhe përfundimit të bashkjetesis. Unë mendoj se nuk duhet të shikum në këto anë të erta. Andaj i suna këto shambuj. Paramendoj njeriu që i është vrar gruja e ti. Paramendoj të është në këtë situatë, spaku në këtë situatë është ftirë me i kontrolu emocionet. Ndo shta me e pyt pas një vjetë, kur e merë vetë në ti pa ke qëtësot, të thotë këtë deklarat, mendoj se do të ishte deri diku në shta ju reale. Por në këtë moment njëri ju, i vëshuan nga emocionet dhe i vëshuan nga mërzia, thotë, për disa qaste më ka kapluar mërzia, i adalet. Thotë, por nuk lejoj më tutje. Është me të vërtet një letër shumë prekse e këti njëriju që realisht rëfet emocionet ti dhe reagimet ti përbalë ti grupe që realisht e privuan gruajt nga jeta. Dhe gjithashtot shikuar edhe në rastet e tjera. Ne shojmat dje e pashë një vit do një djallë i ri, pa marësisht tash ndoshta qëndrimi ton nga mënyra se si e ka bërë. Por kjo e ka një mesazh. Kështë e mbyllur syt, i kështë e hapur duart dhe thanë dhe unë jam musliman, në qofë se më besoni më përqafani. Dhe as kush një goditi, nuk e shau, njerëzit ofrën e përqafonin, si një përgjigje reale, do të se nuk do t'i arini të futni konflikt dhe dhunë dërmjet neve. Dhe unë mendoj se duhet dhënë përparësi këtyre zërave. Unë mendoj se duhet fokusuar shumë më tepër deklaratet e tila, ngjyrimet e tila, e që unë mendoj se janë shumisë në Evropë. Nuk duhet lejuar për shumë grupet e tila, si kurse për shumë dhe patëm atë levizim Pegida, isla tentante që situatat caktuar të mobilizante, do të të në emër të islamofobis, u rejtin e Gjermanve ndaj, do të të muslimanve në Gjermani. Nuk ja dolen, u mobilizuaj tër aparati shtetënor, që nga kancelare Merkel e të poshtë, se kjo grupë është, do të të ekstrem, duhet penguar, dhe rarik kështu ndodhi. Dhe në mendoj se duhet sikuar nga kjo aspekt më tepër. Normalisht, fërkimet kulturore, civilizimet, ato ndodhin, por unë mendoj se në situatat kritike duhet të vijen në pa njerës të menqur. Duhet të vijen në pa njerës që flasë me gjahftosi, jo ata që dëshuin me ndezë zjarëmin, nga se kam bindjen dhe kështu menoj se ndezja e zjarit dhe eskalimi situatës në dhun dhe në pamundësi për bashkjetes është pikrish përgjigje ideale këti grupi se i adalet. E ne nuk duhet që të punojmë për t'i adalet a njerës, por duhet të punojmë për të kondur të ne kauzës e tyre. Hëgjë, këta njerës të veçuaj të shtetë islamik, a kanë ku marin si bazë fetarisht që t'japin vetës të drejt, të bëjnë shpërthime, kamikaze dhe të bëjnë mbytjen e njerësve për rreth?
nuk ka lëvizje në botë, ma dje dhe ato kriminale që janë, e që nuk e bazojnë mbi diçka për të arsyetuar veprimin e tyre. Edhe këta, do të thotë, mundohen që të marrin disa tekste të caktuara dhe mbi to të ndërtojnë arsyen e tyre dhe të legjitimojnë veprimet e tyre. Mirë po. Çka fitin gjonkja? Parëmendoj njerë të dënuar në burg. Do të dënuar me drejtësi. Për vrasje, për plaçkitje, për grabitje, për vepra të ndryshme kriminale. Për vepra të mëdha, do të thotë shkelje të rënda penale. Janë dënuar me drejtësi. Dhe aty u thuhet jeni dënuar me kaq vite me këtë ligj. Por ja merrni ligjin ju tash dhe gjeni mënyrë të interpretimit për të dalë nga këtu dhe dilni. Unë mendoj se ata që janë brana, do thotë do gjejnë arsyetime edhe nga vet ligji, do thotë duke interpretuar në bazë të tekjeve të tyre, apo që ata të dalin, ndërsa ata që i kanë futur të futen brana. Dhe ka mundësi për duke shtemruar, duke devijuar, duke keq interpretuar kështu më radh. Andaj të njëjtën e bën edhe ky grup. Argumente që flasin kundër tyre dhe argumente që ata i fusin, po them kushtimisht në burg, apo u ndalojnë prezentimin e islamit dhe të vepruar në emër të tij pikërisht mbi ato argumente ata me keq interpretime, me devijime, me ngarkime të argumentit me atë që nuk e bart argumenti, tentojnë të argumentojnë veprimet e tyre. Dhe mendoj që do të thotë në këtë situatë për shembull nuk ka shtet në botë që pranon interpretimin e ligjit të bëhet nga të burgosurit, po interpretimi i ligjit duhet bërë njerëz që janë ekspertë. Dhe në konflikt kur vije ai mund të arsyetohet, thotë, kjo bie ndesh shikoj për shun, është eksperti ligjor që verifikon, do thotë, vërtetësinë dhe mbarvajtjen e rregullt të gjykimit. Edhe në këtë rast, nëse ata thonë se kjo është në rregull, i themi sikurse i tha Ibn Abbasi radhiyallahu anhu, do thotë bazës së këtij grupi, xhavarejve në kohën e tij. U tha, "Samulana rijalakum." Thanë i përmendni burrat e ju. Do të burrat e juve në të kuptim, i përmendi referencën e juaja, kush tha kështu? Andaj ata nuk kanë pas mundësi deri më tani që të arrinë së paku një dietar të njohur bashkëkohorsat, apo që ta mobilizojnë i cili përkrah veprimet e tyre. Do mendoj se kjo është e qartë se nuk bëhet fjalë për argumente, nuk bëhet fjalë për fakte, nuk është mos pajtim mes neve dhe tyre në do të thotë në kuadër të asaj që është e pranueshme të bëhet mos pajtimi. Por këtu bëhet fjalë për një rrëmbim dhe pengmarrje të argumenteve dhe interpretim i dhunshëm dhe i njashëm i tyre për kaucë saktuar e që shumica absolute e dietarëve dhe muslimanë janë të kundërt në saj. Pa nuk duhet që të futem detale për të thënë se ata e kanë këtë argument, të tash ne jemi në siklet që ja bëjmë këtë argumenti. Nuk kanë argument i cili ka interpretim të shëndosh dhe të bazuar në fakte dhe të bazuar në referencat panuara i cili legjitimon atë që ata e bëjnë. Nuk ka. Dhe nuk kanë arrit dhe më tani, jo për shneve, por nuk kanë arrit as grupeve tjera që janë kundërtim me ta. Nga që sikur që din, ka grupe dhe njësit e të shumë të anësri që luftojnë. Edhe shpesher kanë pas edhe në konflikt me këtë grupë. Ata kanë tentuar që edhe këtyre tua argumentojnë se duhet t'jen pjesë e kësaj. Paramendojnë do tëtë as atyre grupeve që nështë ideologikisht dhe redikun janë prafër me ta, nuk kanë arrit me i bind, do të se e kanë mirë në atë që bëjnë. E lërë me dikë tjetër që shumë lartë për tyne. Prandaj nuk bëhet fjalë për fakte, nuk bëhet fjalë për argumente, nuk bëhet fjalë për ajet, as për hadith, por bëhet fjalë për një pengmarrje të interpretimit të Kur'anit dhe të bëhet ekskluzivisht nga disa kuadrat e tyre që nuk i një kush, as kush janë, as ku janë shkolluar, as kush i ka pranuar, as kush i ka legitimuar, as kush e kështu me radhë. Tani hoqë dhe të shkëputemi për pak qaste, shikosë në ruar që ndronë një mëne e këthejemi pas pak. Vazhdojmë të shikosë në ruar me emisionin Zëri Arsyes. Hoqë, si do të ishte reagimi i shteteve dhe organizatave islame në rastet e tila të dhunës? Po me zjarrin e këtij grupi më shumë të ndjekur muslimanët, do të thotë realisht shikuar drejt shumica e problemeve që i sjell ky grup sillen rreth vendeve me shumicë muslimane. Dhe realisht edhe qeveritë e këtyre vendeve, por edhe popullata janë në siklet me ideologji të këtilla.
Normalisht, gjdo kush mundohet të bën punën e vetë, pavarësisht tash a bëhet si duhet, ka vende që fatkecisht keq përdorin, ndoshta, levizit e të tila për të zjeruar rrethin e goditjes më tepër, përshka këte interesve caktuar e kështë më radhë, për neve është më rëndësi që të shikojmë, po më në nga këndi jam, si hoqë, për mua është rëndësime të shikoj se si po reagojnë referencat shkencore të islamit, djetarët e islam. Dhe është e mirë se nuk ka mos pajtim rrëth tyre, ose nuk ka mos pajtim në mes në tyre rrëth kësoj qërtje. Ka shumë qërë që ata të debatojnë, dalojnë për shambull në qëndrimet e tyre për balë zhvillimet caktuar e kështë më ratë, mirë po, fati, ka do rëzot i mënuar që në këtë rast të gjithë djetarët e islam tjenë unanim për të shpallur këtë grup të kriminalizuar dhe për të shpallur këtë grup të devjuar dhe për të tërhequr vërejtën, rinis dhe gjithë atyre që mund të manipulohen nga mendimit e tyre dhe ideologjia e tyre që mos të bashkohen dhe mos të shkojnë tek ata. Dhe kjo është e rëndësishme nga se referenca dhe pushteti moral është i rëndësishëm për shkak se është i panjollosur dhe ka ndikimin e vendos sa më tepër sa ekzekutiv që është në përshëm vende të botës islame. Po në rastet veçanta sikurse që ishte rasti i Parisit, si do duhej të reagonin edhe këto organizata islame dhe shtetet islame realisht? Si do duhej, ndoshta është për te kompetencëve të mija, përshka këse realisht bëhet fjallë për nivele shumë më të larta intelektuar dhe akademike se që jam unë. Andaj nuk jam unë që i mësoj si duhet ata vepruar, por... Farë reagime kishte në këtë rast? Kjo është ajo që duhet të them. Reagimet e tyre ishin do të tëtë reagimet të cilat kërkojnë më tepër do të kujdes ndaj muslimanëve. Kësaj radhe kam vërejtur se nuk kishte shumë gjurim të shfajsimi si kurse herën e parë. Si duket edhe janë lodhë duke dhe në islami e feje paqës, na musliman, e kuptum, në mërë të vesh, për këtë bëhet fjallë, nuk kemi nevoj. Por fokusi i shumë djetarë kësaj radhe ishte që të ruhet bashkjetesa, të ruhen muslimanët, tjetë kujdes, të ketë kujdes për refugjatët, të ketë kujdes për shumë çështje të tjera që realisht për shembull mund të kontrabandohen në emër të kësaj ngjarje. Ne e pam për shembull edhe në emër të kësaj ngjarje na dul pacifist dhe humanist i madh edhe kryetari i Sirisë i cili për vite persekuton dhe dhunon popullin e tij, madje ai është shkaktori kryesor i tërësuar rrëmuje që po ndodh dhe ai dul dhe tha, besoj që tashmë po më mirëkuptoni se çka po hjekum edhe na. Andaj do të dietarë këtu i kishin fokusin që mos lejohet që kriminal të ktill, keqbërës, matrapas lloj-llojshëm të keqpordorin situatën dhe që pastaj ti fatrohet atë kësaj situatë muslimanëve. Dhe mendoj se kërkesa aty kësaj radhe është në një drejtim ndoshta shumë më tjetër se ajo që ishte herave të kaluara dhe pikrisht do të përvoja ka bërë që të fokusohemi në këto pika. Ngase me çfar mëkati paguajnë në faturën dikujt. Me çfarë drejtë realisht? Pse kemi emën të ngjajshëm ose pse kemi ndoshta realisht deklarim të ngjajshëm të një feje, mendoj që me asnjë standard nuk na takon që ta ndijmë ne fajsin për këtë çështje. Prandaj reagimi i tyre ishte këtu, duke kthyr politikbërësit, duke kthyr udhëhecit, duke kthyr strukturat e ndryshme të shoqërisë që të mobilizojnë edhe më tepër që ta ruajnë gjakftësinë, ta ruajnë do të thotë kujdesin, ta ruajnë maturinë, ta ruajnë bashkëtesën që realisht të jipet një përgjigje unanime mbar njerëzore këtij grupi se nuk do t'ja dilni që ti mobilizoni muslimanët që të luftojnë për kauzën e juaj. Nuk është kjo ajo që muslimanët mendojnë për ta bërë as tash e as një herë në emër të asaj që këta bëjnë. Dhe mendoj se me këto udhëzime dhe mësime kanë reaguar shumë nga qarqës akademike, dhe mendoj se kjo është një çështje tjetër këtë herë. Dhe mendoj se kjo është ajo që është dashur të bëhet. Mendoj se kjo është ajo që është dashur të bëhet. Megjithse Franca nuk ka histori të mirë në raport me muslimanët, a do të ishte kjo një arsye për veprimet e tilla, sikurse që ndodhi të premte në Roma? Po, unë mendoj se tash ne nuk jemi studiues të historisë së Francës dhe të kaluar së saj kolonizatore me vend islame. Ne e dim se ka pas, domethënë ka pas shumë persekutime dhe dhunë e ushruar në të kaluarën. Dhe dim se, domthonë, mbi 1 milion viktima janë vetëm në Algjeri. Dhe pikërisht për këtë edhe Algjeria ka kërkuar që Franca të kërkoj falje publike ndaj viktimave. Por në anën tjetër, Franca e ka dhe një histori me muslimanët. Nuk është kjo anë e vetë me historisë.
që edhe kjo nuk duhet të anashkaluar, dhe duhet mirë për bazë, dhe Franca këtë duhet të regulan në mënyrën se si mendon se është mas mirë, por ja ka barqë një kërkim falja, ose ja ka barqë menej një loj pastrimit e se kaluarës me musliman, veçanisht atyre të Afrikës, që ka pas një përbuzje dhe keqpërdrim, do është ta masiv, me dëshmit e mëdhaja të historisë. Por Franca, them, e ka një histori. Franca ka srehuar më shumë se 5 milion musliman që kanon nga vend të ndryshme. Apo, pa marësi statusë të tyre, nështë nuk është irregulluar si duhet, por me gjithat, shumë nga ta që kanë qenë të ndjekur nga luftrat, kanë qenë të ndjekur nga varfria, kanë gjithë një jetë me perspektivë në Francë. Ne kemi profesor, doktorat të ndryshme që realisht kanë prosperuar në një ambient të lirëshëm dhe konstruktiv si kurse e ka afruar kështet. Dua të them me këtë, se ata që e kanë bërë këtë, nuk e kanë bërë për hakmare për të kaluar në muslimanve. Andaj, inkuadrimi i kësaj anë është komplet i pa bazë dhe i pa qëndrushëm. Nga se ata se kanë bërë për këtë. Ata e kanë bërë për vetë në tyre. Do të thotë, atyre nuk ju kanë dhimbës asë muslimanë të sakaluarës e asë tashmës. Ata kanë thënë, realisht, në dekret që i kemi lizuar, nuk do ndalemi dirësa të na sulmoni. Do të thotë, ata e ndërtojnë arsyetimin e sulmit mbi sulmin që perëndimi i a bën atyre në vatrat e tyre. Dhe ata realisht e kanë bërë për vetë mbrojtën e tyre, realisht si grup. Jo për të mbrojtur ndonjë kauzë muslimanëve, jo për ndonjë interes të muslimanëve. Edhe nga njëra disa komente muslimane në Facebook se Franca, unë mendoj që kjo është gabim total, kjo e arsyeton këtë veprim. Nëse duhet të paguohet fatura së kaluarës, apo ka mënyra të tjera që me të vërtetë rregullojnë këtë çështje ndër kulturore, ndër kombëtare, ndër shtetore. Por jo kush i dha të drejtën për shembull këtij grupi që të hakmiret për musliman të Algjerisë. Muslimanët e Algjerisë nuk e kanë autorizuar dikën që takmirët për ta absolutisht. Madje muslimanët e Algjerisë me shumicë janë në Francë. Në qoftë se ata kanë problem me Francën, pse jetojnë atje pra? Shkojnë në Algjeri dhe hakmirën në kuptim personal. Nuk dua që të përfitojnë nga benefitet e këtij shteti, derisa këy nuk kërkon falë për shkak të, po them kushtimisht, por ata nuk e bëjnë kët. Po pra, këto kanë qenë prej llojeve të ndryshme të reagimeve, sikur dikush u është gëzuar fatkeqësisë shtetit francez duke publikuar në rrjetet sociale fjali e thënje të ndryshme, por që njëkohësisht nuk janë për krahas të ISIS-it. A do të ishte kjo një lloj përkrahje indirekte, hoç? Unë nuk po them përkrahje, por do të ishte, do të thotë, një veprim i cili fuqizon mobilizimin e tyre. Do të thotë dallon, ndoshta nuk mund ta quaj përkrahje fjalë madhe për krahje. Qoftë edhe tjetë do të thotë indirekte. Mirë po, a fuqizon kjo makinerin e këti grupi mediale për mobilizim të mëtuqeshëm të njësë, unë më nëjë që po. Nga se do të thotë mund të relativizuat sulmi, të thimi që për nështë nuk është dashë në civil, por në ushri po, për shembul, në qoftë se do të bëjnë këtu krasime. Por ne mëndëm se tërës është e gabuar, në qëfar do lojë, dhe po është refuzuar që mënyra e tillë të përzihet për çrim mesapësh. Në çfarë lloj bazë të ndërtohet arsyetimi i tyre. Unë mendoj që ne si musliman e kemi për obligim që të punojmë që të mbijetoj arsyeja dhe të mbijetoj mirëkuptimi dhe të mbijetoj bashkëtesa. Kjo është kryesorja. Pastaj në hirë sigurisë dhe mirëkuptimit dhe bashkëtesës, pastaj shëron shumë gjëra. Nuk mundemi për shembull në situatë të tensionuar dhe situatë do të thotë të cila realisht shkon ka polarizimi i shoqërive dhe thashtu të flasim ne për të kaluar cila vetë sa e shton zjarrin e urrëtit më tepër. Dhe kjo më është e parashikshme. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk lejon të që edhe në rast të luftrave, urrëtia, vrasja, realisht të ndikojnë tek pasuesit e tij për të kalim në kufive, madje në front të luftës. Prandaj sa u persekutuan sahabët, edhe gratë u kanë dëbuar nga Mekja, i kanë dëbuar gratë nga Mekja, jo vetë burrat, fëmijët i kanë dëbuar nga Mekja, pasurinë u morën. Por në rast saktuar kur disa nga sahabët e pejgamberit sa vran disa nga gratë e Kurajshëve, pejgamberi më tha, unë jëmë lartë për kësaj, unë distancuam për kësaj, unë s'kam bëj me këtë.
Dhe nuk tha, po, dhujna keni vra gratë tona, pra. Apo, pse dikush ti vran gratë, pse dikush vran fëmi, pse dikush bën shkelje, kjo nuk na lejon neve që të kthejmë të njëjtën, na kemi parime, na kemi rregulla, edhe në rast të luftës dim se të veprojmë. Prandaj besimtari nuk është i udhëhequr nga nuk është i udhëhequr nga ose nuk është i prirë për të hakmarr. Nuk udhëheqet nga emocionet dhe nga euforia, por nga parimet dhe mësimet e besimit të tij. Ana pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do thotë u tha kështu dhe gjithashtu kam lexuar një histori, do thotë të një udhëheci dhe do thotë prisi popullor dhe kombëtar Omer Muhtari, i cili do të thonë ka udhëhequr revolucionin e popullit të Libis për të qiruar nga nga do thotë pushtuesit italian. Dhe me një rast do thotë disa ushtarë dorëzohen të italianëve në një betejë të caktuar dhe një ushtar i këtij grupi i do thotë i italian i libianëve libian. Po vrau ushtarët e Italisë pasi që ata u dorëzuan dhe qortoi ashpër udhëheqësi kjo Omer Muhtari është historikisht e përshkruar. Tha si e bën kët? A shes se e ka ngrit famurën e bord? A shes se e ka ngrit duart lart? Ai tha po ata po na vrojnë neve. Na kanë marrë tokë, shikoj kët logjik. Apo tha nëse ata bëjnë ne nuk duhet ta bëjmë. Edhe në kët rast, ne kemi rregulla. Edhe nëse ka bër Franca, po them kushtimisht të kaluarën, ka mënyra caktuar, apo kë nuk t'i jap ty të drejtë që tash ti të bësh veprimet të cilat realisht nuk përkujnë asë mësimet e festu, asë mëzimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo më ngjan do të thot në një situatë ku disa në të kaluarën do të thot para mendo deni këtë shkollë arrin ignoranca e dikujt e cili e arsyeton dhe vjedhjen vjedh në Gjermani, vjedh në Itali, vjedh hajni dhe kur për shembull çortuohet për këtë thot si po vjedh thot edhe këta po na vjedhin neve kush po të vjedh ty o Allah e si ke drejtim i market me vjedh në emërtoj se dikush ka pushtuar vendet. Me çfarë të ndihmë këtu? Me çfarë logjike këtu? Ne mendoj që këto logjika janë logjika don komplet don të paqëndrueshme, janë logjika kontradiktore me atë që thot Zoti Gjallëror dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Andaj edhe në këtë rast, edhe po të ishte komplet arsyeja do të thotë na që disa nga muslimat e kanë bazuar për shkak të kaluar së Francës, mendoj se edhe kjo po të ishte edhe po nuk është, po edhe po të ishte është komplet e paqëndrueshme. Elëra më do të arsyet e tjera që e dim pse ata e kanë bërë dhe në emër të çkafit e kanë bërë. E kur jemi hoqë tek reagimet për këtë rast, doja të përmendim një rast këtu, në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar vërehet dallimi i denoncimit dhe i dënimit të rasteve të tilla nga bota e civilizuar. Për shembull, e kemi rastin vdekja e Aylan Kurdit, me gjithë se ishte prekse, pra, se si ka vdekur aji, nuk pati ndezje që i rinjësh, nuk pati solidarizim, të themi, me rastin e vdekjes ti. Dërka që në anën tjetër, shohim profilet në për Facebook, në rjetet sociale, ku kanë flamurin francez dhe solidarizohen me ta për rastin që i ndodhi. Fillimisht lëndëruar, ne nuk duhet të lejojmë që edhe në këtë situatë të jemi të udhëhequr nga emocionet. Epse kjo si e kam pasur këto raste, disa sillen, për shembull, sillen pamje nga Palestina, nga Siria, fëmijë të vrarë edhe ku është në rregull. Ne themi se nuk ka nevojë për analizë të thokt. Nuk ka nevojë që të lodhemi shumë. Raportet e shumë organizatave ndërkombëtare. Do të thotë sikurse edhe ajo që ka të bëjë me të drejtë njerëzit, edhe ajo do të thotë që ka të bëjë me do të thotë shumë organizata që kanë me të drejtë njerëzit në botë. Madje vetë Kombet e Bashkuara kanë pranuar se do të thotë kanë pranuar do të thotë se shoqëria do të thotë ndërkombëtare nuk është sill si duhet me përgjegjësi përballë krizave në linjën e mesme. Ka intervim të vonuar, ka mos koordinim të duhur. Kjo është planuar. Dhe kjo është mëse e njohur se realisht do të thotë po të intervenojnë në kohët e duhura dhe që të ndalet
hovi, keqbërzve dhe zlumqarve nuk do të vinte në këto situata. Por, në anën tjetër, duhet të them, se në regull është ndoshta qërtimi jonë, më së them lefi, qërtimi jonë, është vretja jonë, e pse nuk u ndezën qërin për këtë djallës e për atë. Po Frances kanë ndezë qërin për Frances, apo Gjermant kanë ndezë për Frances, nga se kanë shumë vlerët për bashka që i bashkujnë, dhe kanë interesat e shumë, kanë të fetë për bashkë të kështë më radhë. Unë po i kthejmë vetëve tona. Ne muslimanët a kemi qenë në nivel të duhur të keqardhë dhe dhimbshmërisë për ballë këtyre rasteve për shembull? Kto është pyetja? Pse ne mendojmë gjithmonë që dikush na ka faj? Ne gjithmonë kërkojmë fajin jashtë, ndoshta ne kur nuk kthejmë me pas çështje kritike ndaj vetëve tona. A na ka bërë për shembull ne musliman më të bashkuar kjo çfarë po ndodh? Ende janë subtimet, ende janë çaret, ende ka grupe mes muslimanëve, të cilët për shembull tentojnë që për t'u ofruar dikujt fajsojnë diken tjetër. Ka kështu raste. Për shambull, kemi raste kur? Pamja një muslimani, asë një herë nga asë një raport ndërkomtar nuk është konsideruar si element potencial për ekstremizim. Nuk kanë tonë kur. S'kemi këtu asë një raport, nuk ka arë, asë një studim ndërkomtar nuk ka qenë, për shambull, se mjekra dikujt ose falja dikujt është shkaktare që dikush të radikalizohet. S'ka kështu. Por në mesin e muslimanëve, në vendin tonë, ka të zërat të këtil. Do të dikush për na shfajsan për diqkafit, e dikush për jenë për dëmë na fajsu dhëndshëm, për arsye të caktuara. A dhe mëna që na muslimant kemi problem nere me zveti. Na kemi nevojë na të konsolidohemi. Kemi nevojë ne që të kemi një gjumat për bashkët, më shumë dhimshmëri. Do të thotë që realisht të dim të dalloj mes mos pajtimeve të caktuara që i kemi dhe obligimeve që i kemi. E që fatkeqësisht, një mos pajtim, dy mos pajtime ose 10 mos pajtime mes vete po bëjnë që me qindra obligime të rënohen pastaj dhe nuk po e shohim më njëri tjetrin si të afër, por sa më larg. Dhe fatkeqësisht për interesat të olt të kësaj bote, të ndonjë autoriteti, ma gjendosht të përfitim material ku e di e kështu më dhe kështu më radhë. Prandaj, une po them drejt se është për keqardje. është për keqardje që ndoshta nuk e patën të njëjtin fakt të ndoshta keqardjes ose mobilizimin ndërkombëtar, do të thotë për reagim edhe viktimat e Ankaras, që ishin për afërt numerikisht me ata të Parizit. Është për keqardhje kjo. Pse ata në Ankara jenë do të më të lirë se të Francës, apo çfarë është arsye? Një tit grup sulmua në Ankara, 2 muaj përpara. 100 e sa viktima vdiqen atje. Para kësaj, pastaj patëm sulme të tjera. Pas asaj sulme të tjera. Nga muslimanët. Vdekje në deti, vdekje, nuk ka vend ku nuk po vdesin muslimanët. Edhe në deti tash po vdesin, edhe në tokë, edhe në qiellë, ku do qoftë. Por prapo them, nuk duhet kërkuar nga dikush atë që as vetë se kemi. Prandaj mendoj që ne muslimanët duhet të vëdësohemi. Ne duhet që të jemi më unik, më të pajtuar mes vetë, të tekalojmë mes pajtimet tona dhe në këtë mënyrë të demonstrojmë ndikimin pozitiv të fesë tonë tek ne dhe të reflektojmë me imazh të bukur të Islamit jashtë si jemi ne. Dhe me të vërtetë kështu të unifikuar, dhe të bashkuar, apo të përjashtojmë bashkarisht tendencët e këtila që ky grup të vepron në emër të Islamit. Hoxha, a jemi të rrezikuar nga terrorizmi? Fjala rrezikim, vëllëndëruar, fjala e madhe. Dhe më ka pëlqyer, do të thotë, vlerësimi një nga njerëzve të njohur të sigurisë. Do të thotë, pa pas nevojë të hy me detale, po do të kam dëgjuar i cilit i është bërë kjo pyetje. A jemi të rrezikuar? Tash ka emisione, a jemi të rrezikuar? Këtu jemi të rrezikuar, sondazh jemi të rrezikuar, tash ku jemi të rrezikuar? Unë mendoj se fjala rrezikim nuk ka mundësi me i pyet popullin jemi të rrezikuar. Unë shoh gabim në disa portale ku pyesin a jemi të rrezikuar. Ku e diu jemi rrezikuar? Ku e diu ne jemi rrezikuar? Rreziku është në nivel shumë i lartë, do të thotë i eskalimit të situatës, i humbjes së sigurisë. Nuk diun të përcaktojnë nivelin e rrezikimit, nuk diun. Janë ekspertat. Dhe për këtë vazhdimisht kanë ftuar dhe kanë thënë, na duhet bërë punën tonë.
duhet shkojmë punë, vizitojmë, kryjmë punën tona. Janë organet kompetente të cilat alarmojnë ose nuk alarmojnë për këtë situatë. Dhe nuk duhet pyetur popullin a jemi të rrezikuar. Duhet pyet ekspertë sigurisë. Dhe kur ata alarmojnë dhe thonë jemi të rrezikuar, rreziku është në nivelin më të lartë, ne duhet të shqetësohemi. Kur ata thonë nuk ka rrezikim, ata ne duhet të ndihemi më komat. Më pëlqeu thash një ndarje këtij eksperti sigurisht ku tha: jemi të kërcënuar për shkak të kërcënimit global, por nuk jemi të rrezikuar. Do të kërcënim ka. Kërcënimi ekziston. Andaj shikoj dallimin profesional mes fjalës kërcënim dhe fjalës rrezikim. Për këtë mendoj se kërcënim mund të jemi kërcënuar realisht, verbalisht na kanë kërcënuar me gishtë, me edhe në raft individual, edhe unë jam kërcënuar. Në për portale ka pas, do thotë kërkesa për edhe likuidimin tim, sikur që din. Ka pas njëri caktuar me emrin mbi emrin, do thotë organet e sigurisë e din dhe është publikuar në disa raste caktuara ku vrasën time e ka konzeruar, afrim të kalla dhe hyrën gjenet. Kjo është kërsnim. Të kërsnim nuk është ndryshe. Gju e dhunës e përdore kundër me e o gjelarat tjerë, dhe të se jemi dhe të devjuar, kemi rëshin nga rruga drejtë, kjo është mendit urejtje të muslimanë ndaj u dhezve të tyre. E po rrezikim është diçka tjetër. Mm-hmm. Pra ndaj me nëjë që kërsnim, ekziston si kërsnim. Nuk mund të tregojmë të shordër për balë të gjitha këtyre zhvillimeve që pëndodhen. E po, rrezikim a jemi, nuk jemi të rrezikuar, ëmë nëse këtë duhet lënë dikuj tjetër që ata të mirën me to, e kur ata, për shambull, alarmojnë se jemi të rrezikuar dhe kërkojnë nga ne që të ndërmarim masët e duara, mos dilin nga shtëpia, na nuk dalim, mos i bini kësaj mahala, na nuk i bim, nga sa ata për këtë punjen. Edhe ndinim ata nuk kanë pa ndonjë deklarat të organeve të sigurisë që kanë alarmuar për një situatë shumë të tensionuar apo të rrezikuar se po na vije. Deri atëherë duhet jetuar jetën tonë lirë, duhet vazhduar me tutje dhe duhet besuar organeve të sigurisë se ata e bëjnë punën e tyre, se a jemi të rrezikuar apo nuk jemi të rrezikuar. Apo shfrytëzoni ju dhe kolegët tuaj intelektual se njohës i çështjeve islame për të ndaluar dhe parandaluar përfshirjen e rinison në organizatet e tila? Të thamë të drejtë, ne nuk presim që dikush të nga përdorës ose shfrytëzon. Ne ndim me përgjësi paralat manuat veprojmë. Në thiri dikush e japim kontributin tonë. Në bënd dikush pjesmarës të projekit saktuar që realisht lufton dukurit e tila negative, ne përgjigjemi. Dhe nuk kemi e zuar të përgjigjemi sarë ka kërku nevoja që në, dhe tëtë, nga kënd vështrimi jonë dhe nga profili jonë të japim kontributin tonë. Mirë po, kjo nuk në ndalë asë një herë, dhe që ne të vërdojmë punën tonë. Andaj ne vërdojmë me legjirata tona, me mësimet tona, me udhëzimet tona, me takimet tona, me këshilla tona, me udhëzimet tona drejtuar njerëzve, që nuk janë të gjitha në këdëtim, se nuk e kemi që këtë problem. Kemi shumë problemet tjera. Ne mirë problemet e tjera, mirë po, mendoj se do të tëtë ka hapsir ende për bashkërim edhe më të thellë. Ka nevojë për të thelluar edhe më tepër bashkëpunimi mes do të thotë organeve kompetente edhe hoxhallarëve si njerëz të mirë të kësaj teme. Dhe një gjë përfund, hoxh, një raport i Zërit Amerikës ju trajton ju personalisht si një njerëz që keni luftuar ekstremizmin prej vitesh. Cili është komenti juaj? Unë u kam thënë edhe atyre kur në takim ishin do të thotë disa gazetarë që kanë ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ishin të interesuar që të dinë, do të thotë versionin e këtë rasaj që po ngjan dhe kanë gjuar deri më tani nga unë, do të thotë kishin bën tash me disa kritere të caktuara, por çdo qoftë unë u dëshova mirëseardhje dhe u përgjigjet në atë që ata kërkuan, janë të publikuara pyetjet dhe përgjigjet dhe në fund u thash shikoj sa bukur do të thotë arrijet të një njohje dhe përfundim më në kur na i largojmë ndërmjetësuesit. Apo nga se nga njëra ndërmjetësimet mund të jenë të dëmshme. Mm-hmm. Mund të dërgohen informata ndoshta të paqena për neve. Dhe kësaj radhe do të thotë mendoj që një takim i parafort, një shërim i shumë paqartësive ka sjell deri te ky vlerësim. Unë këtë nuk e kam thënë. Nga se nuk kam nevojë që unë tash të imponojmë si dikush a kam luftu, as kam luftu. As nuk më intereson kjo punë që realisht unë të bëj një propagandë për vetën time. Mësimet e mija janë të hapura, janë të publikuara, janë të ingjizuara. Falë Zotit, nuk kam diçka që mund të fshehi. Të ratë që mendej se duhet të them, e them. Dhe ka dorë Zotit që kam dritarët e shumë të prej ku unë
e përcjellin mesazhin që mendoj se është i dobishëm për muslimanët e këtij vendi. Andaj edhe në këtë situatë do të thotë ka ardhur ky vlerësim se jo tani, ndoshta dikush mund të keq kupton, po jo tash mas ngjarjeve ose konkret mas arrestimeve që kanë ndodhur ka bërë dyshime. Kjo është një vlerësim që vjen nga njerëz që kanë përcjell dhe e dinë situatën, duke thënë se për viteve. Prandaj kjo diçka për muslimanët që më kanë përcjell, nuk është diçka e panjohur, po na këtë kemi ditë. Kurrë që ka prezantuar në legjëratët e mia, kurrë që kanë ndajt me mua, kurrë që më njeh mua për sa afërmi, e din do të thotë në çfarë detimi un kam udhëhequr mesazhin tim. Por besoj që është e mirë kjo, për shkak se vjen nga një burim, do të thotë kredibil dhe me ndikim, që besoj që ul shumë tensione. Por dua të them një gjë me keqardhje, që një konstatim të këtill, ka një burim shumë i rëndësishëm medial, informativ, kredibil, do të thotë nuk është përcjellë në mediat tona në shumicën e tyre. Do të thotë që unë mendoj që duhet të ne të gëzohemi kur ndoshta dikush si unë, jo për shkak meje, po si hoxh, si fytyrë publike, realisht merr vlerësime të tilla nga burimet e këtilla. Dhe duhet përhapë të mëdha. Realisht për ta çtensionuar ndoshta situatën dhe për t'reguar se ja, hoxhallarët nuk janë ata që kanë nxit urrëtet, nuk janë ata që kanë bërë këtë punë. Dhe pikërisht, do të thotë, një burim i ktill ja shikon se si e vlerëson një hoxh që ka qenë nga disa mediumi përfolur për të kundërtën e kësaj aftën. Por fatkeqësisht nuk kemi pas deri më tani, nuk prish punë, çdo kush e ka politikën e vetë redaksuese, por mund mendoj se standardet e ktilla nuk prodhojnë seriozitet as profesionalizëm. Pra, të paktën edhe më e mirë është të ketë korrekti. Ne këtë kërkojmë. Unë nuk dua as kush që të na mbron, as të bëhet avokati jonë, nuk ka nevojë. Ne kërkojmë çështje korrekte dhe kërkojmë bashkëpunim. Ne kërkojmë do të thotë dialog, këtë kam kërkuar vazhdimisht. Diskutim të brendshëm shoqëror për interesin ton, për të mirat tona. Të njoftohemi, të ulemi, të diskutojmë, çdo kush mendimin e tij. Normalisht në kuadër të asaj që ka të bëjë me të mirën e vendit tonë, me të mirën e muslimanëve dhe popullit përgjithë të këtij vendi. Në qoftë se barikadohemi, dhe në qoftë se do të izolohemi, dhe në qoftë se paragjykohemi, atëra nuk do të ketë mirëqenie as nuk do të ketë rahati, do të thotë për shkak se çdo tensionim, ndoshta po them kështu kushtimisht çështje tendencioze ndaj temave i bën pastaj ato lehtë të shpërthyeshme në shoqëri. Hoqë patëm knesin që e kishim sot të zëri arsujes, falim derit. Zotit shpërblevët e ty, besoj që kemi arri që s'paku t'i bëjmë disa shtjellime interesante që kanë të bëjmë me këtë ngjarje, por besoj që edhe në rastet e tjera, ne si musliman duhet të reflektojmë më të vërtet me pjekurin dhe maturin tonë që realisht kemi ku ta bazojmë dhe kemi për ku ta marrim. Sigurisht, faleminderit edhe njëherë. Shkuas nderuar, kjo ishte biseda me Hoxhën Enis Rama këtu te Zëri Arsyes. Faleminderit që na ndoqët. Asalamu alaykum.